sot i keq përdore në vazhdimësi për të bërë një destruksion shtetit Kosovës. Si pas jush, cili do të ishte një model i përshtatshëm pra dhe ju i dëmshëm për Kosovën për ta kryer këtë obligim, sepse dhe presionin ndërkombëtar pra është duke u rritur vazhdimisht, patëm edhe vizitat e fundit të senatorëve amerikan. Unë përmes këtij emisioni do ta këshilloja kryeministrin dhe qeverinë aktuale që të tregoj leadership. Çka është leadershipi sipas doktrinës amerikane? Që popullit e duar trokit pas 5 vjetë. Jo më njerë. Sepse nëse kryrim Facebook-un, ushtar të Facebook-un, dhe der, ajo neve në mashtron. Mas 5 vjetë, liderit i duhet rokitë, dhe une do të akshiloja që aj urgentisht ta bëj draftin e statutit, të angazhoj Komisionin e Venecias, pra jo me jurist vendor, sepse do të mund të mendohet se po bëhet një konflikt interesi, po le të azhjedhë Komisionin e Venecias, jemi antar, dhe t'ja bën një ftesë, dhe që shonë grupin ekspertëve, dhe ta draftojnë statutin, mbi bazën e opinionit këshillëdhënës të gjykatës kushtetuese, le ta dekreton me një dekret, edhe dhe ta themelon. Tani, edhe Amerikanët e thanë para disa ditëve, e tha zoti Escobar, në dëshmin e ti para Kongresit, me këshilltarin që ne po presim një draft nga Kosova, sepse ofruan drafte llojeve të ndryshme. Ofru drafti prej deputetëve të Vucicit. Ekipit menaxhues. Po, jeni ofru prej organizatave jo sekretare. Pse mos ta bëj qeveria me një asistent të fuqishme ndërkombëtar? Dhe kur këtë e bën, pra jo me retorik, jo me fjalime kot patriotike, që marrin klikime në Facebook, sepse thash duar trokite duhet vinë nga mas 5 viteve, kur shohim që ka ecë shteti përpara apo ka me në pikën 0. Dhe i du t'a bëj këtë pa shtyrje, du t'a bëj pa vones, t'a bëj këtë, sepse kjo është momente që të forcojmë pozicionin të negocus. Në fakt, kryeministri prezentoj një, e quajtë një draft vizion, një inspiruar nga modeli krat. Ajo është, do të thaja, është një shaka. Së pëj kërkohet i draft vizioni, a strategia, këti pëj kërkohet asociacioni, pëj kërkohet statuti. Mos lunë kryeministri me fjallë, sepse me këtë popull është lunë mjaftë, ka lunë shumë ndërkombëtarë. Ajt është e ka fatin historik, nëse Hashim Thaçi e ka pas fatin historik me lexu deklaratën e pavarësis, ky e ka fatin historik me përmbyll këtë, që është po ashtu një moment historik. Edhe ky, me këtë nuk do t'u pas një votë, me këtë marveshje. Për kontra zi mendoj që do të fitoj vota, dhe ky është momenti që të regohet lideri vërtet, që ta themeloj asociacionin, ta harroj që ka volë si lideri opozitës, ta harroj të kaluar në vetë politike, ta është kryeministër. Ta fjallori do të me nëru. Albin Kurti ka nëru në 95% të qështjeve politike nga provjenca e ti si opozitar. Por, ai do të përmbyll këtë proces edhe në momentin kër ai ofron draftin me një asociacion që maksimalisht ofron koordinim dhe bashkëpunim ndërkomunal me komunave sërbe, atër dhe basia ndërkombëtare me siguri që do t'jetë shumë konstruktive ndaj neve. Dhe do t'a sheshe nesë mund dalim për të kushtetutës o në ligjit tonë, dhe komplet faj do t'i hidhet Serbisë. Mos e rrë dhe këtë, nga përvoja ime, tani 20 vjeqare është të ndërtim, Serbia me siguri që ka me ba destruksion edhe këti procesit. Nuk është e gatshme të pranoj asgjë. Nuk ka nënshkruar fare marrëveshjen e orët, s'ka vendosë asë iniciale. Pse? Sepse pëdon me përfitu në kohë, dojnë me sabotu, dojnë me bëtë destruksion, si shpo bënë. Kështu që ne duhet të tregohemi pragmatikë dhe faj të imbetët të Serbisë. Nuk guxojmë të marrim asë një pjesë të fajsisë për dështimin, sepse procesi për shkonë drejt dështimin. Serbia është prag zedheve të reja. Atje u kryu një masë kritike e protestave që sigurisht një shtator do të acojnë Serbinë zedhe. Ne nuk guxojmë tash për shkak zedheve në Serbi të kupim këtë momentum, mos arroni, nëse përfëndon lufta Rusi-Ukrajinë, këto dy vite. As kush nuk dhëtë meret me Kosovën në 10 vjetë arshme. Komplet basia ndërkomtare, përfshirë të shtetet e bashkëmët Amerikës, do të koncentrohen të Ukrajina, rindërtimi Ukrajinës, ndima Ukrajinës, integrimi Ukrajinës,